Shumë pacientët nga komuna e Ferizajt që janë diagnostifikuar me smundjen e diabetit dhe që janë të varur nga insulina, tashmë më shumë se një muaj po ballafaqohen me mungesë të këtij medikamenti mjekësor. Ministria e Shëndetësisë nuk po e bën furnizimin e rregullt me këtë ilaç për këtë komunë, ndonse është obliguar që të furnizojë institucionet me barna esenciale. E me 10 pacient për çdo ditë qëndrojnë para dyrve të ÇKMF-ve duke kërkuar këtë shiring. Përgjithësia e barnatorës së ÇKMF-s në Ferizaj, Besa Goga, tha se vazhdimisht kanë bërë kërkesa në Ministrinë e Shëndetësisë në bazë të planifikimeve, por akoma nuk janë furnizuar me insulin, si pasojë procedurave. Na e kemi bu planifikimi, sikur që e bojmë gjitho vjetë, po si vjetë kena pos pak problem me sistem, e kemi bu planifikimin e parë, që nuk o realizu me 12 artikuj, që jënë kohën planifikim çështja kryesore vetëm për insulina. Edhe Ministria e ka refuzuar atë planifikim, për shkak se kemi bërë vetëm 12 artikuj. E kemi bërë planifikimin e dytë, po edhe aty kena pas pak problem me sistem, tash e kemi bërë planifikimin e tretë. Jena në pritje, do më thonë, të aprovimit kërkesës, edhe me insulina dhe me material. Përgjegjës të farmacisë që këmë fësë njëherë është stansin barnatore e kanë nge insulinën, por si pasyre pacientët e kërkojnë Novomixin dhe Novorapidin, që më tepër përshkruhet nga mjekët. Ne e kem gensulinën, që është e ngjajshme me insulinën që ata e kanë të përshkruar nga doktorat, po faktikisht pacientat, momentin që doktori i thot vetëm qatë insulinë me marë, ata nuk dojnë me bua të ndryshem, se na e kena do më thonë edhe insulinën tjetër. Se furnizimi me insulina do të bëhet shpejt, ditë më pare tha dhe drejtori qendrës kryesore të mjekësisë familjare në Ferizaj Aslan Bajrami në një bisedë për televizionin Diria. Mësohet si numri i qytetarëve insulin madhës në Ferizaj është rreth 900.